Uroj që vetëdija kolektive, secili deputet edhe që secili ta di pse është aty. Postet janë për vetë parafitume. Tash ideja e kompromisit nënkupton që në kushtetutë me ushtu edhe në një nen, ku thotë që i pari propozon, po megjithatë duhet konsultim paraprak e gjëra tjera. A i ka votat sot Albulena Haxhiu për me u bu kryetare e Kuvendit? Tash uroj që vetëdija kolektive, secili deputet edhe që secili ta di pse është aty. Që të i fundit, si që ka thënë dhe kushtet, gjykata kushtetuese disa vendime, parimi i pathyeshëm është që një i zgjedhur nuk ka drejt, edhe nëse citon nenin e caktuar, nuk ka drejt me blloku. Do të thonë nuk s'ka sens. Është bo gara në zgjedhje, janë fitu këto poste, tani gara e re fillon në qeveri. A keni me propozu ndonjë emër tjetër përveç Albulena Haxhiu? Jo, ne, se tani e dhunojmë krejt kushtetutën, e kupton? E pari propozon, në këtë sistemin që është Kosovë, edhe votimi, procedura e votimit kuvend gati me qyrë hollë hollë, dele pa nevojshme gati. Se në kornizën kushtetuese që kam analizuar këto ditë, kishte qenë kështu. Votohet kryesia e kuvendit, tani ai që vjen nga partia me vota më së shumti bëhet automatikisht kryetar i kuvendit. Ajo logjikë është përcjellë.